Përshëndetje, si Klajda, në fakt, grupi parlamentar i Partisë Demokratike një ditë më parë ka diskutuar edhe draftin e ri për reformën territoriale, ku në fakt antarët e komisionit të reformës territoriale si dhe ekspertët kanë diskutuar mbi këtë draft dhe pjesëmarrës kanë qenë vetëm ata deputet të cilët nuk janë rreshtuar krah Berishës. Pra në këtë rast propozimi ka ndodhur vetëm nga ana e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ajo se çfarë është propozuar ka qenë rritja ose shtimi i numrit të bashkive nga 61 bashki, është propozuar që numri i tyre të shkojë në 92 bashki. Sipas diskutimeve mësohet se disa nga bashkit që do të shtohen do të jenë bashkia Sukt, bashkia Fushkruj, Farg, bashkia Ndroq, ndërkohë Paskuqani bashkohet bashkisë Tiranë dhe Zallherri i bashkohet bashkisë Kamës, ndërkohë bashkia Malleqar, Kastriot dhe Lur në qarkun Dibër, bashkia Shpirag në qarkun Berat, bashkia Dukagjin dhe Velipoj në qarkun Shkodër, bashkia Shpat dhe bashkia Bradashesh në qarkun Elbasan, Milot, Orosh, Zadrim dhe Bregu i Matës në qarkun Lezhë, Levan, Dushk, Ardenis dhe Fratar në qarkun Fier, bashkit Shishtavec dhe Bicaj në qarkun Kukës, Leskovik, Voskopoj, Drenov, Pojani dhe Srav në qarkun Korç, si dhe bashkit Orikum, Ksamil, Novosel dhe Kote në qarkun Vlorë. Këto ka qenë pra numri i ri i bashkive që janë propozuar, duke e quar kështu numrin në total të bashkive të propozuara në 92 bashki në total. Ndërko, ka qenë edhe një propozim tjetër ku nga 12 qarqe, grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka propozuar një ristrukturim në 6 rajone, duke i grupuar ato në rajonin Tiranë Durrës, rajonin Shkodër Lezhë, rajonin Kukës Dibër, Gjirokastër Berat, Fier Vlorë dhe rajonin Elbasan Korçë. Megjithatë, si që ritheksova edhe pak më parë, ky nuk është drafti përfundimtar, por është drafti i fundit që është diskutuar në fakt ditën e dieshme nga mbledhja e grupit parlamentar dhe pritet që të vijohen në diskutimet për të parë në qoftë se do të arrihet më pas edhe në një finalizim të kësaj të këtij propozimi që është bërë nga Partia Demokratike nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, teksa do të vijohen diskutimet për të dalë me një draft përfundimtar nga kjo parti. Qartë, Katerina, të falenderoj për detajet e përcjellat. Faleminderit, Klajda.